Në kuadër të 30 gushtit që përkon me 76 vjetorin e çlirimit të Pogradecit, Bashkia Pogradec në bashkëpunim me organizatën e Lanç, Komitetin e Veteranëve dhe Dëshmorëve, organizoi ditën përkujtimore për heronjt pogradecar që kanë dhënë jetën për çlirimin e Pogradecit në luftën antifashiste nacional çlirimtare. Pjesë e takimit ishin përfaqësues të pushtetit vendor si dhe pasardhës të dëshmorëve e qytetar. Në kuadër të kësaj date të shënuar janë kryer homazhe pranë lapidarit të brigadës së 15 në hyrje të qytetit ku janë bajtur dhe fjalët përshëndetëse. Pas fjalëve përshëndetëse u kryen homazhe dhe u vendosën kurora me lule në nderim të të rënve. Pjesëmarrësit në këtë ceremoni përkujtimore vizituan edhe ekspozitën me fotografi dhe dokumente që i përkisnin periudhës së luftës antifashiste nacional çlirimtare.